Ju përshëndes nga Top Talk, jemi duke mbyllur një javë që ka patur zhvillimet e saj sa i takon politikës, vazhdojnë të jenë kryesisht të përqendruara në të djathtën shqiptare, por pa lënë më njan aspektin e majorancës, sidomos atë të kryeministrit Edi Rama, i cili ka ngjallur jo pak debat me kryesimin që i bëri Këshillit të Sigurisë në Kombet e Bashkuara. Edhe kjo ka ngjallur polemika, disa e kanë kundështuar, disa e kanë përkrahur e të tjera si këto. Për të folur për gjithë në fakt se çfarë ka ndodhur përgjatë kësaj jave. Kam në studio Muslim Murizin, përshëndetje, mirë se erdhët zoti Murizin. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Në lidhje të drejtë për drejtë nga Kenya, në fakt në Afrikë është bart Kadilli, por afër shpirtërisht dhe mendërisht me gjithë çfarë ndodh në Shqipëri. Kadilli, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Kadili, si duket Shqipëria parë nga një tjetër kontinent, ose më saktë zhvillimet që ndodhin në Shqipëri, më të mëdhaja apo më të vogla? Kam përshtypjen kur shef nga jashtë i shef më qartë. Natyrisht distanca i lehtëson disa gjëra, por e kam vështirë të përdor termin zhvillime në Shqipëri, sepse çdo gjë që ndodh aty më duket mos zhvillim. Duket një ngecje e vazhdueshme në vend numëror. Bledi Koka është po ashtu nga Syri TV, është në lidhje drejt për drejt. Koka, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdha në Top Talk. Murizi, do ta nis nga ato që vinë si propozime. Kur ka propozime nga palët politike, duket sikur po punohet për zhvillimin, për hecjen më tej, për një lloj aksioni politik, për miratimin e ca ligjeve. Lulzim Basha thot, 6 pika thot, hajde të bëjmë reformën zgjedhore, që në fakt ne çdo vit nisemi që ta bëjmë të reformën zgjedhore, por duket se asnjëherë nuk e përfundojmë siç duhet. Nuk e di, ai ke parë, ti përmend shkurtimisht listat hapura, veting për politikanët, barazi vote, vota e diasporës, president nga populli, fund imunitetit nga ndjekja penale. Gjysma atyre nuk e ekziston. Bashkë si duket është i pa, nuk ka bë update-in e fundit, është i pa zhurnuar si vegël. Listat e hapura nuk e ka pjerdh kush Bashkën, s'ka për ta pjerdh deri më, sepse është i vendimi që ta pys, më fal. Ta pys, bravo. Po po flas siç meriton. Jo, më ke mua përballë edhe. Të kërkoj njerëz, po gjithsesi duhet drejtohesh ashtu siç e meriton, fal. Okej. Se kur flisja un grup parlamentar në shtator 2017, ky heshte hynte poshtë tavolinës bashkë me Ali Bey, dhe ata që ishin komision të reformës zgjedhore, përfshidhe Oel Bylykbashin që sot është kthyer rithemelimi. Katër deputetë të partive Alate, Nart Noga, Fatmir Mediu, Dash Sheo dhe Dulja, edhe pse ishin antarë ligjërisht në atë komision, nuk i pyeste kush dhe si ftonte kush mbledhje. Pra e them Bashës që të ulet, harxhoj dy gish letër, ta pyesin nëse se lexon dot në internet, ka i vendim gjykatës kushtetuese i korrikut të 2021-shit pas zgjedhjeve, që ka prishur hersin e qelbrit Bashës dhe të Ramës. Nuk ka hers ma, dhe pse nuk është ky hers, Basha se pas e kuptua koma, të pyesi Oriola Nebien, se Oriola Nebien ka hynë parlament, bashkë me Petrit Dodë, numri 32, se po mos ishte këj sistemi më rrizin një katë kushtetuse dhe i Zotit Patozi, që Basha së është marrë veshtë, në parlament duhet hynë dhe Aldo Bum që numri 15, jo Petrit Dodë, numri 32. E qartë. Pra, është prish a i hers i qelbrit Bashës dhe i Ramës, që donë të 10.001 vota për të prishur pazarin që këshin marrë lekta për të renditur njerëzit në listë. Që ne ti marrim pikat me radhë dhe që të mund të diskutojmë... E para, e dyta, për korupcionin, për korupcionin... Jo, s'ka për korupcionin. Ka pra atë vetingu... A, është e fundit, po mi se do të diskutojmë, pritë të ndalim vetingu i politikanëve. Jo, ti marrim pak pikat me radhë që të marrim dhe gjykimin e të tjerë dhe... Pra, listat e hapra, më kujton kë optimizm, apo protagonizm falso e Bashës, më kujton filmin Operacioni Zjarrit, kur i thot Pjetër me mecit i erdhë i goja, i thot të njerës pas në rek Lucës, a i pal nëshi. Ky që ka hesh 10 vjetë, si me meci, ke Operacioni Zjarrit, i tha lehet flasjet i kur e lidhën nge. Pa ky po fleti lidhurët janë altë, të shi. Më kujë 10 vjetë, ky s'ka kërku falje publike për prishet, unë jam kundër pazarit prilë 2008-ës. Nuk ka dërhyrje më bastardën kushtetut. Shumë pak gojë publike nga ata deputet të ati parlamenti që kanë votuar atë pazar, kanë kërkuar njësë publike. Kësë ka kërku njësë publike e koma. Kësë që do të zgjede presidenti më popit, ka votuar që presidenti zgjede si kërëplak. E rinda balansa do 84 vota zgjede të avokati e popit, presidenti do 71. Êshtë falë dhe votës këti, që delë sot dhe fletë. Pra, është i pa besushëm në atë që fletë. Dhe dyta, ku i ka numrat, se me një më deputet, ku ka deputet sa që kisha unë.
Nga shkurti 2019-s deri në shtator 2021-shit, Mystymu Rrizi ka qenë kryetari i grupit parlamentar me një deputet më shumë se Basha. Po më dakord, mund të bëjë aleanca aty brenda parlamentit Basha, pse, se dimë. Po pse kur për shembull dje u bashkuan ata Bashk dhe Miratuan? Ato Bashk kanë qenë kanë 30 vjet, mos më habit me këta. E Miratuan ato ndryshimin e ligjit për shtetësinë. Po pra, Bashk kanë qenë. Vetëm këto legitimohen që të bëhen Bashk, thatet jam, sepse kur Murrizi bashkoi votat për ndryshu kushtetutin që të hapin listat, unë isha paterica e Ramës. Ky është shkopi dorak i Ramës, ky. Pra është një habi shumë i madhe me këta të paftyrë që një gjë që duhet ta bëjnë patjetër këta, po e bëjnë dikush tjetër, është tradhtar i shitur i blerë. Është e mirë dhe bëhet për të mirë shqiptarëve vetëm kur e bëjnë këta klonë. Kadili, fakti që Basha kërkon listat hapura, është rritje besimit në vetvete sepse të përballesh në zgjedhje me listat hapura nuk është një lloj siç të përballesh në zgjedhje me listën e kryetarit apo jo. Di Basha vendimin që ka kushtetuesin. S'ka herë që jam rënë Bashën. Jo, dakord, e kuptuam. Në gjykatë kushtetuese është detyruar të kuptojë. Gjykimin e Kadillit. Po Kadilli. Ai nuk ka pas probleme për vetë, se nuk është vënë në diskutim asnjëherë në çdo lloj partie kryetari i partisë për karrierën e vet. Në kushtet e sotme, jo, flas kur them për vete me idenë që shkon në zgjedhje dhe bën një grup parlamentar, se po mori mandatin vetëm për vete, quhet më as kryetar pastaj. Që është debati çik kompleks, po porim ke Basha. Basha si duhet sepse i duhet kauzë publike për te partijakës. Dhe po e përdor. Është kauzë përdorur më përpara, ka pas debate Murrizi i përmendi, brenda partisë, jashtë partisë, ka pas njerëz pro dhe kundër pavarësisht interesave. Ka një konsensus të gjerë politik që lista duhet hapur. Vendimi i gjykatës kushtetuese është atje, por ai duhet bërë ligj. Tani do të shohim se si do të sillen, qoftë Basha, qoftë pjesa tjetër, me bërjen ligj të asaj që gjykata kushtetuese e sjell si detyrim për parlamentin, sepse përderisa ka refuzuar të pjesë të ligjit elektoral, kodit elektoral, do duhet që kodi i ri elektoral të parashikojë rregullimin. Pra nenin për katës se si bëhet, se KQZ nuk do marri vendimin e gjykatës, do marri kodin për bazë. Që që hapat janë aty. Ka një konsensus të gjërë që hapja listave do të regulloj të pun, unë nuk jam nga ta që besoj që Shqipëri si zgjidhet halli nga hapja listave, sepse listat praf kryetarët i bëjnë, Berisha do t'i bëjë listat ke rithemelimi, Meta ke partia vetë, Basha ke partia vetë, pra mi afton mos jeshtë në listë, nuk ka nevojt jetë e hapur apo e mbyllur listat. Është gjë që ne kemi nevojë të rithemelojmë kushtetutën tonë, ta rishkrym kushtetutën tonë. Sepse vota jonë nuk shkon ku duhet, nuk shkon si duhet. Qose doni opinioni im, besoj dhe i Murrizit pak a shumë në të dëndim, jemi për majoritar, pra votat marri emrin e personit. Njëriu voton emrin. Natyrisht partin, sepse di me kë parti, qa panele ka vesh Bartë Kadilli, apo Mystymë Murrizi, apo Bletë Koka, por e di që është bardhi, ka numrin e vet, emrin e vet në fanellë. Nuk ka thjesht logon e skuadrës. Këtë gjë, kjo do ishte zgjidhja më e mirë për mua, por nuk po diskutojmë modelet elektorale. Ka një konsensus të gjerë politik që duhet hap listat, ka një vendim gjykatës kushtetuese, kjo duhet materializuar në kodin elektoral. Sa më shpejt, aq më mirë. E kuptoj. Të rrypak. Po. Edhe me këtë listë që kemi këtë parlament, zoti Kadilli, këta kryetari kanë hartuar listat, po nëse do të kishte fuqi prapa vepruese vendimi gjykatës kushtetuese, 38 deputet nga të gjitha kampet nuk do të ishin sot parlament. Pra, i ka vënë kryetari Erald Atasën, po do të ishte deputet në fjerë Elizabeta Redhi. E ka vënë kryetari Nusret Avdullajin, po do të ishte deputet Agron Kaplani. E ka vënë kryetari Petrit Vasilin Tiranë me 300 vota, po do ishte deputet Aldo Bumçi. Pra, mund t'i vënë kryetari ata që i morin frym ke sjetat të kryetarit, por nuk t'i votojnë qytetarit dhe ato dalin ke mullari. E qartë. Tani ka dhe një truk, më fal, një takticitet. Partitë më dhaja nuk kanë interes nga hapja listave. Partitë vogla kanë interes nga hapja listave. E vërtetë. Sepse rritet pritshmëria nga të gjithë kandidatët. Po shqiptarët më shumë besojnë se sa partitë vogla. E kuptoj. Shqiptarët donin atë që tham bashk, majoritarët pastër, kok më kok. Do jetë kryevepër. Koka. Do ishte kryevepër. Koka. Listat e hapura e mora vesh meqense është kërkuar një zër i thuajse në kur u tentua të bëj reforma zgjedhore për para zgjedhjeve të 2021-shit. Jo, s'është kërkuar. U kërkuar, të gjithë e kërkuan që nga Rudina Hajdarje, të gjithë jo. Po veç Rudina dhe Murrizi.
E kërkuar. Kush gjithë? Edhe të tjerë partitë. A, si e tjetë? Dashej e kërkuar. Në komision parlamentar të 5 qeshorit, komision i Palatë Kongresave, as Rama, as Basha nuk shkruajtën as një gërën për listët e hapura. Jo, dakord. Marveshje 5 qeshorit. Nuk e shkruan, nuk e futun fare në rendite, po tjetë puna për qështë e komisioni. Kush tjetër e kishe kërkuar? Sem... Të vejdi të tha zoti Kadilli. Vejgjit, brat, vejgjit. Ne kemi parë dje të shërroseshi në parlament, përveç akoma të shërroseshi, përveç se nuk për... Murizit, lufto. Jo, mu duk si ndryshë, pa me thash. Përveç se nuk për gjenë akoma drejtën kush është kryetar grupi e kush do të avendosi që vazhduan pam një deja vu të seancës së parë, prap nuk për kanë të qartë si duen përcaktuar ata që përfaqësojnë partit politike në komisione, për komisionin e reformës zgjedhore, për shumë, u kërkua që të bëshin sa ndryshime, cilat nuk u pranuan. Çështja është, koka, ti me larkë pamësin tënde analitike, kur e mendojnë që të mbrijet të këpuna e këti komisioni, se duen zgjedhur të halet e tjera njerë? Qiko, më mendoj që ka dy çështje në gjithë të që po diskutojmë. Para punës, ne vërtet po flasim për çështjen e ndryshimit të kodit zgjedhor, dhe unë jam dakord që... Vetëm ngri pak zërin koka, ndërkohë. Ndjes, më dëgjon, jam më mirë tani. Ka dy çështje, po them, sa i takon asaj që po diskutohet aktualisht. Ne gjithë jemi dakord që kodi zgjedhor, listat e zgjedhore, por edhe shpërndarja, edhe sistemi me cilën bazohet lista, do duhet të rishikohet që tjetë më demokratike, më gjithë përfshirë, si me gjithë se unë. Pajtojmë që në fund fare kandidatët, kryetarët i përzjedhin, ata kanë në dorë të highlightin ose të, si më të podoni dhe të sugjojnë se kush duhet votohet, apo kush nuk duhet votohet, por gjithësi unë jam që listat hapen, të rishikohen edhe zonat zgjedhore. Vetëm e gjë që ne nuk për e shohim, ose që unë e shikohem me skepticizm të artikulimi fundit për çështjen e listave, ka të bëj me hilen e hapjes e dritares për ndryshime të reja kushtetuese. Dhe këto ndryshime kushtetuese, të cilet normalisht edhe mund të bëhen, edhe ka nevojt të rishikohet kushtetuta, ndoshtë të edhe vetë aktorët e 2008-ës nuk pajtojnë më me ndryshime që janë bërë aso kohë, sepse koha ka të reguar që këto lojë ndryshime shkanë prodhuar super pushtet për cilin do kryeministrë, apo po doni edhe për cilin do kryetar partije që është, do duhet të rishikohet. E vetë me gjë që ndodhë, zagonisht në këto diskutime, në gjithë jemi dakord në që s'kemi asë gjëndorë, po doni, jemi dakord që kushtetuta tjetë samë demokratike, shtetit tjetë samë demokratike, po, pati koka, pati një ide për ndryshimet kushtetuse që të mos jenë më arnime, po tjetë një ndryshim tërësori kushtetutës. Pikërisht pra, problemi është që ne, kur diskutojmë për këto qështë, jemi shumë dakord që institucionet bëhen samë demokratike, institucionet më s'kenë super pushtetet, si që ndodhë aktualisht. Por, kër vje puna të këvotimi fundit, ne shkojmë si qërtja e 5 qërshorit, ku mazhëranca duke bërë pazarin, prodhon një kushtetut, ose qep një kushtetut, i cila e siguron asa jo vetëm më shumë pushtet, por siguron edhe blerën e zgjedhjeve në tavolinë. Pra ndaj, këto loj diskutimesh, ku disa grupime dalin për ca propozime, që me demek e demokratizojnë edhe japin fund asaj që është problemi më i madhë në Shqipëri blerës e votës, pa konsultuar me gjitha grupet interesit, të regonë që ca kanë ca interesa dhe disa tjerë ndoshta edhe për antagonizm politik nuk pajtojnë me këto interesa dhe në fund fare fiton pushteti. Pra ndaj duhet bërë shumë kujtes kur flasim për ndryshime kushtetuese, duhet shikojmë prapavijenës, qëllimin dhe interesin përfundimtar se kush përfiton nga kjo kushtetut, sepse duhet adin fare mirë. Ndryshimi kushtetutës minimalisht duhet ketë miratimin e partijës kërësore dhe këta tja që duhet të japim votën fundore, duhet të kenë edhe këta një loj koordinimi. Unë nuk shoh një loj koordinimi brenda opozitës, Zoti Basha dje foli për ndryshime kushtetuese, a i që ka qenë një nga mbrojtësit më të mëdhenjë të ndryshime kushtetuese të 2008-ës, na foli dje për një gabim të madhë, a thua se ky nuk ka qenë pjesë asaj qeveria dhe asaj mazhorancë që i bërja të ndryshimet atërshme, pra duket një mungesë e madhe sinceriteti dhe kur ka mungesë sinceriteti, ajo që pëson dhe ajo që goditet është demokracia dhe institucionet demokratike dhe po duesh edhe institucioni i zgjedhjeve dhe i mënyrës e si përzgjidhet. Prandaj unë me të ndërit në shohë me shumë skepticizëm këte tentative dhe kjo lehtësia e pa besueshme me cilën ne flasim për ndryshimet kushtetuese dhe heshtjen që në fakt duhet kenë aktorë që duhet merë me këtë çështje, që do të jenë intelektualet apo do podoni akademiket, sepse këtu bënë ndryshime kushtetuese dhe këtu i bënë ca njërë që s'kan lidhe fare me strukturën logike dhe me të lishme, po flasim vetëm ata që janë zëdhënësit e interesave
të njërës apo tjetërës forës politike cila do që ajo është në pushtet. Kjo është shqetësuese, duhet parë me kujdes. Vetingu i politikanëve është një tezë hedhur shumë herët nga Lulzim Basha, a që në momentin që filluan këto konflikte, sidomos brenda Partisë Demokratike, por gjithmonë ka qarkulluar një tjetër antitezë që thonë, hedhin si tezë diçka që e dinë që nuk realizohet asnjëherë, sepse ata vetë nuk mund ta votojnë për vetveten. Tani të flasi për vetingun e politikanëve, pra pasurinë e politikanëve, njeriu që 4 muaj para zgjedhjeve të 2021-shit mori 4 vila, domthonë mungesë më të madhe sinqeriteti, se kjo nuk mund të shoh. Zoti Basha mund të ketë vetë ligj, mund të ketë ato para për ta blerë të vilën. Por ke parë? Jo, parimisht, derisa kërkon veting për vetveten, duhet i ketë, duhet i justifikoj nëse i ka, se ne nuk e dim. Parimisht kjo është një ndrallë e madhe, sepse ne kemi që prej vitit 2003 me ndryshimet e asoj të kushtetutës, kemi një institucion që quhet Inspektorati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive të Zyrtarëve të Lartë. Çfarë do të ndodhi? Nëse ka nevojë për veting pasurie, jepi më shumë fuqi këtij institucioni. I jepim më shumë tagra që edhe të bëjë me një memorandum i kuptimi me SPAK-un dhe me BK-n dhe të vazhdojë punën. Ç'është ky ndryshim? Ç'është që janë këto artikulime të bëjmë vetingun politikanëve? Meqense kemi një eksperiencë vetingu jo në politikë. Janë një çast koka. Po. Mos e dhën Zoti, mos e dhën Zoti që vetingu i politikanëve në botën e hertë bëhet si vetingu që u bën drejtësi. Sepse dihet fare mirë që ky veting është. Prandaj po them, ne tashmë kemi një eksperiencë vetingu në drejtësi dhe në polici. Ne kemi dense çfarë është vetingu, se në fillim duke një gjë shumë e madhe, duke sigurt do filtrojë dhe do pastrojë një sistem i tërë. Tani në politikë. Po në polici, atë e dim, po prandaj po them që kemi eksperiencën. Në politik, e shehti Lulzim Bashën apo edhe të tjerët të miratojnë një veting dhe sa i sakt mund të jetë ky veting. Tek shtesa e ndryshimeve që përmendi Bledi. Pra ne kemi i disproporcion mes votës qytetarëve. Pra deputetët e PS-s në Vlorë kanë në mandatin e tyre 6300 vota. Deri në 6800 vota. E ka pikte, pika 3 barazia e votës. Tritan Sheo, Ngjiro Kastër është me 13900 vota një mandat, sa për 2 mandat. Barazia e votës vjen numri i votuesve i barabartë për mandat deputetit jetë njëjtë në gjithë vendet. Kjo bëhet vetëm nëse Shqipëria bëhet një zonë zgjedhore dhe s'ka prag, ka prag natyral. Një zonë. Kjo e parafron dhe gati bëhet i gjithë mandati sa të jenë 140 apo 100 me votat barabarta. Tash vetingu i politikanëve. Në moment që po luhej fort dhe u votoi 140-0 në kuvend, ku çifti vllahutin Lu u puthën në llozh, ai veting nuk ishte për drejtësinë, në fakt. Unë do doja që politika të ishte më me kam tokë dhe më me keldje, që t'ju thoshte drejtësinë, siç ka pas një ligj në 93-shin për reformën në ushtri 24-1-shi. Hiqte oficera që të shkurtoje ushtria, nga 80.000 oficera, ne sot kemi 8500 gjysej, nga Niko Peleshi, deri të ka i ushtari me pagesë zalerë. Pra, më mirë të bëhe një ligj top tanqe, që të thuhet që kanë qenë gjyqtar, prokuror, hetus, nga 85-a me shokun Ramiz Alia, apo ku diun, 81-shin me shokun Enver, deri në 2000-shin me gjithë shok e komitetit qendror që kanë qenë partitë ndryshme, të ikin nga drejtësia. Ta filloj me rend alfabetik, nga aja ke zhehe, dhe të shikojmë sa të nxjerrin magistratura, aj të heqim sot. Se sa u bë ky seleksion i turpshëm, që një gjyqtar në Vlorë, magistrat, më falë në Shkodër, e shkarkon mesa e fikjeret e shehot, Valbona Sanxhaktari, që ka 8 procese penale vetë kur ka qenë Ministri i Arsimit, nga Luan Memushit e Gens Polo, apo Luan Daci që ka gjyër dhe është i dënuar, apo i që merte 50 euro për i provim në Shkodër, pra lumi i shëqëris, në nivellit mesatar të shëqëris shqiptare, jo të trupës vetinguse, ka bë veting dhe ka seleksionuar. Por tani më thuaj për vetingun e politikanëve. Artan Vorani kampion ka harruar 110 milion lekë pa deklaruar dhe shpall kampion. Ai gjyqtari Shkodër ka 2700 lekë vjetë që i shet baba qep tek ura e bundës, thot nuk e kalon vetingun. Sokol Sadushi, hetues i sigurimit të shtetit, e kalon vetingun, dhe magistrati që ka 3 vjet punë nuk kalon vetingun. Krishnik Selimi ikën gruaja vetëm gjykat lart. I baba ikën dhe është për njëkë penale, çuni është në prokurori apo në gjykat. Burri ikën se e ka vetingun, gruaja është gjykat lart. Merrni investigon një rast të konkret këtë. Dhe unë i kam thënë në parlament. Dhe shkolla me magistraturës nuk mund të pastrohet. Qesmja, kur është kalp dhe është ndrysh depozita. Në shkollët magistraturës shkojnë gjithë mit e këtyre që janë sot o pedagog, o zyrtar të lartë në përministri, sekretarët, asistentët, mit dhe fit e këtyre. Ma hajde të vetingu i politikës që po kërkohet, ose që po në Lulzim Basha, më vizi.
ne kemi një strukturë të posaçme me 20 prokuror. Ka 17 në punë dhe 32 vinë deri në fundin. Që quhet strukturë posaçme antikorrupsion. Që është ngrit engasi për të vetuar dhe për të quar prapa hekrave 2000 veta që merren me politikë. 140 deputet, 60 kryetar bashkie, 20 ministra, 20 zëvendësministra dhe 30 drejtorë të përgjithshëm. Për këtë është bajë. Ku ka më mirë se u votu nga të gjitha palët që politikanët e korruptuar po ja lënë dorë të bashës këtu, disa ata që jopën këtu, po ta bëjë këtu vetë këtu. Kush çon zarf këtu ke ky? Ky listat kishte në dorë dhe i shiti me zarf. Imagjino të ketë dorë me të heq nga politika apo me të çumë burg. Basha. Po Basha dhe ata janë. Basha e propozon se bën Basha. Po ke gjë ti ke Ramën që thot ha. Jo, jo, Basha. Ha mandarina. Basha e propozon. Po në moment që kërkohet ta bëj politika. Po pra çështja është kush do ta bëj? Po pra. Edhe në rast. Kjo është tallje. Atë që tha zoti Koka ka ditë gjitha propozojnë gjëra që e din mirë që nuk bëhen, apo e thatë ju. Pra kush do ta bëj nga këta? Do të ngrej komision parlamenti vet nga 140 do të gjej disa. Kush do të gjej ata që janë më pak hajdut, që të bëjnë vetingu për hajdut të tjerë? Kush do të gjej ata? Do t'i propozojmë partitë. Pra këtë të qojnë komision Flutra Aqkën, Gazit të qojnë Dash Sulin, Rama të qojnë Damjanin. Pa e marë koto, dhe? I komision të reshe. Sa të besushim janë këta tre? Dhe? Se unë tjetë një kanë kërku për spion të sigurimin, nuk i bëjnë këta. 5 deputet të rikë nuk kanë qenë spion të vetë, që kanë linë mas 90-ës, të hapin dosit gjithë parlamentit. Ska në kelti të bëjnë këta? Nuk i bëjnë Rama. I kujtojnë shpia Ramadan Karanxhës. Nuk i bëjnë. Ky rebeli, ky kja përplasi bashkimi sovjetik djadje, si Enver Hoxha mbledhen të edhe i partive në 60-të. Nuk e bën. Ka frik lindita Nikola, nuk e kalon. Talëm ose jo i me e këtu, po me i adje më tonë. Pra, strukturë e posaqme antikorupcion, 500 milion dolar të reformës fangës me ndrejtësi, edhe pse është bërë, shusë që është bërë për këte, kanë jo pak faj, e Keneda Libeja, Flamur Noka, Ed Halimi, komisioner që ishin për të përzgjedh ta palaqo të kërganet e vetim. Kanë bo i marveshje dhe kanë heshtë si fije barit në zyrë të komisionet ligjeve. Veç Vasilika Hysës e kam shpi u së ben, kam kërkuar në cilësien e në kryetarit guvendit, kam marë registrimin audio të im ledhe të turpshme të komisionet ligjeve. Vetëm Vasilika Hysi, ju s'kam respekt me te, për te politikisht, ka reaguar ashpër dhe ka thani i veni gishtin kokës, sepse po talni, po qoni njerës lumhane për të vetuar 800 gjyqtarë dhe prokurorë që ka ky vend gjithsej. E kuptoj. Kur kanë dalë ca emra me ato se dua një gjykim për vetingun politik tani sepse këtë kemi diskutuar shumë herë dhe dim se çfarë ndodhi. Për vetingun e politikës duhet ta bëj drejtësia. I LDKP-ja relaton çdo çështje në SPAK për gjithë zgjedhurit sepse këta janë objekti i SPAK-ut. Kur shef mos përputhje ka drejt bëj hetim administrativ. Kadili duhet ta bëj. Ja të themi jo. Kadili beson se bën. Kush e bën vetingun e Murrizit? Ë? Ia Gurilla na Fieri, Lorena Petraq Mërkuri, jenë veriste, bën një letë dhe e qënë prokuris. Hetun 8 mujë Murrizi nga këtë vitë, ku kam qenë 14 vjeqë, 82-shit, shkollë në mesme, kam 1.408 faqe dosje, dhe e qënë një katha ka qenë lapsus pastrimi parave. Pse se fillojnë ta për analog dhe Murrizi, për Alibejen, për këtë këtë jenë qef, Palokon, Spahon, Vasilika Hysin, që ka qenë në kryetarë ke unë, pasajt vinë ke kryetarët, ke ministrat, ta bën këtë etim, me dashamirësinë më të madhe për mos rëndu askën për t'i gjejnë asprët. Okej. Okay. Po duan ta bëjnë. Tet mujën marr me mua. Kjo është pikpyetja që ngrenë. Ka gjetë rrogën e plakut tim traktorist, motrën infermiere. A duan ta bëjnë apo? Vllam sus. Po kush ta bëj? Këta shejtani kanë gjithë njerëzit familjarë të vet me nga 10 biznese. Ky morin kohë Covidi vetëm shqiptar, gjithë shqiptar ose kur atërmeti, gjithë shqiptar vinin vërtet për shtëpi vetëm që fitoi 2 vila ishte luli, 2 i morin Covid 4. Ky. Ë? Ky ka pa mëllur me procedurë si me leje barre, ka rrugën durës kukës. E ka pa mëllur që mund të hapet nga ditë në ditë. Tja për shpjegim për ato që dërdolli se ka ikë në Belgjë këtë dumre dhe ka pa puset e naftës që kujtu a e bankër si i famë shumë ti. Ky ka heshtë të ka qenë edhe ministrë mërën shumë dhe i ashtëm edhe i transporteve, s'ka vojnë e për bankërësit. Bankës ju vjetë shqiptarëve 400 milion dolar në vitë, 1 milion e 200 tonë, dhe ka nga 2004, ku ishte nano, deri sot që flasim, 30 vjetë, nuk pagu, ishte kokë kërleku të atim fitimi. Sepse del me umbje, dhe ose deklarot me umbje. Po ne kemi ligë për shëgjërit aksionera, që kush del 3 vjetë me umbje, falimenton. Ta zidhen, prandaj jemi të drejtësia e re, prandaj për shpresojmë drejtësinë e Murrizi. Pra, unë nuk ju besoj hajdutve, hajdutve që të pastrojnë vete, nuk ju besoj. E kuptoj. Kadili, me tjetët zyrtar, me tjetët biznese që punon e Rion Velia sot, ka punu Basha 4 vjetë në bashki, si kryetar bashkije. Ka mund dosje se kam po kërkes. E kuptoj. Ata që blenin kumbla dhe mjellin kumbla të kuqe, 3200 euro në kohat bashës, po ata mjellin kumbla 6500 euro në kohat e janë velisë. Vetëm e dy fishon qmimi. Po njëta firë. Kumbla të bulevardit, i mjell po njëta firë.
Edhe kur ishte Rama, edhe me Bashën, se s'ma kemë gjerë këtu, edhe Velin. I jeti ku nga gjipit, më mungon Erjoni, më incendatori. Jo, më nuk e du Erjoni. Si për Erjoni, sot. Pra, këta punoj me tjeti dur, me tjeti individ. Vetëm është me të pazari kumë në skuqe. Oke, mirë që të mos devijojmë shumë nga tema. Po pra, e du të politikës për flasëm. Kuptoj, kuptoj. Kadili, bëhet vetingun politik, bëhet që ta bëj drejtësia, si shtot Murizi, pra kalojmë nga ana e kundërt, që ato e mërimet pasaj nuk i kam ndorë politika për drejtësin, po drejtësia për politikën, se kemi dhe këto problemet e tjera në. Shurë, ne kemi institucionin, në përmëndi Murizi pak më parë, me drejt, kemi institucionin, më falë kokëm duke, se përmëndi me inspektoratin e lartë të deklarimit pasurime dhe konfliktit interesave. Ligji është bërë atere nga shoqëria civile, dhe unë kam qenë nga drejtusit e ati projekti, është bërë në vitin 2003, është përmirësuar në 2004 dhe 2006, është një ligj shumë i mirë. Mjaftojmë ne të katër, po të andajmë mendjen një ditë, të shkojmë atje i LDKP-jat, se janë deklaratat janë publike, ti marim dhe do vend duart në kokë. Me çfarë gënjeshtra është ka aty brenda? I LDKP-ja nuk ka funksionuar. Asnjëherë. Se mjafton të vitë shofi, ku jeton filan politikan? Pse del që ky njeri e ka makinën të falur? Po pse s'më fal mua njëri makinë, po i falin tjetrit 70.000 euro makinë, apo 100.000 euro makinë. Pse politikanëve u falin vila? Pse vila është në emër të bardhit dhe aty jeton myslymi? Dhe bardhi nuk e di që e ka. Këto i din të gjitha. Mjafton një media serioze të shkojë ta nxjerrë çfarë çaf ta bëj për politikanët kryesorë. S'ka nevojë për të vajtë në thellë. Me çfarë të ardhurash justifikojnë këta jetën e tyre? Cilësinë e jetës, standardin e jetës, fëmijët në përshkolla jashtë. Me çfarë standardi? Me çfarë parash? Me rrogën e deputetit? Tani ne e dim fare mirë që ka qenë një konsensus i heshtur politik që i LDKP-ja u miratua dhe nuk e bëri kur punën e vet. Nuk e ka bërë punën e vet kur. Ne na dalin ministra me jahte. Ne na dalin deputet që flenë në shtëpitë të tjerë. Dhe janë vila, pallate. Me çfarë i kanë bërë? Me çfarë rrogash? Si kryetaria Freshit që tha se mora vesh ku fleta, ku gdhina. Jo Leza, jo Zela, që kishte? Ja. Po ajo i falet se ishte ere, po këta që janë në moshën e saj në politikë, si u falet? Ne kemi dështuar, të lasim realisht, në Shqipëri dështoj lufta ndaj korrupsionit, sepse shoqëria shqiptare vazhdon të votoj, me gjithë se i ditë korruptuar, vazhdon i voton të korruptuarit. E ka ditur që Edi Rama ishte i korruptuar në bashkje, ka votuar. E ka ditur Ilir Metën të korruptuar, vazhdon e voton. Bile ju rritën votat kur doli me blok. Të lasim realitetit, shoqëria nuk thot stop. Nuk thotë ore, këtë nuk e pranoj dot. Një, dështoj reforma që filloi nga Fatosnano me Bankën Botërore në 98-99 nga gjëja nga lartë poshtë. Nuk funksionoi. Dha rezultate shumë minimale, lëvizja e shoqërisë civile në vitet 2000-2004. Bëri këto 2-3 ligje, po nuk ka më tepër në dorë. Ka ngelur, ajo që shumë pak jam i bindur edhe kolegët në studio nuk janë dakord me mua me këtë pjesë, ka ngelur vetëm reforma drejtësie. Sepse ajo ka funksionuar. Prerja e kokave, qoftë edhe me mision politik, ka funksionuar në Itali, me manipulitet, mbas 92-shit, shëmbi gjithë establishmentin politik të luftës së sotme në 45-91-92, ka funksionuar në Kroaci, ka funksionuar në Rumani, ka funksionuar në Maqedoni, Bulgari. Dhe po funksionon dhe në Shqipëri. Se në Shqipëri, për fat keq, ne kemi futur në burg ish kryeministra. Ish ministra. Tani po arrim deri të fusim burg ministra. Ish kryeministra, se ish kryeministra s'kemi futur, ja. Jo, kemi futur. Tentojmë të fusim një ish dhe vendës kryeministër. Kemi futur dy ish kryeministër. Në burg. Kemi futur Fatosnanën. Mendova se kishe për drejtsinë e re tani, okay. Jo, jo. Pra, ishët ne i pusim në mes. Kur është në pozitë tjetri. Kur është në pushtet, nuk e lëshojmë. E kuptoj. Mirë, koka. Me këtë drejtësi sot, unë kam shpresë. Jo se besoj në mënyrë naive ke gjykata, ke spaku e tjera, por kam shpresë që do vendosen disa standarde të reja, siç është fakti që sot kemi një ish ministër të brendshëm që u dënua bëri burg dhe ka dalë nga jeta politike, kemi një ish zënës kryeministër që është narrativ. Dhe shpresoj që dhe shumë ministra, edhe po u bën ish ministra tani, përsëri të shohë në derën e drejtësisë të ndëshkuar, sepse duhet të dalin nga sistemi, mos na bështynë në surat duke na thënë vjedhim. Ushtrojmë abuzim pushteti dhe prapimin ne lojtarët, okay. Përcaktojmë të fuqës politikë.
është vetingu i politikës filtri për të pastruar politikën, për të pastruar parlamentin, mund të funksionoj në Shqipëri? Qiko, jemi duke të diskutuar, duke me thonë, paka shumë njëtë një gjë, që këtu ka të bëjmë me vullnetin politik. Gjë ka të bëjmë me vullnetin politik, tu? Pikërishtë, fakti që ka një vullnet politik për të ngritë institucion kushtetues, me qëra fjala është i LDK-ja, institucion kushtetues, dhe ka një konsensus, si thotë Murizi, për të mbajtur këtë thjesht si një institucion fasadë që nuk e ka bërë kurrë punën e vetë, dhe rasti i zëvendës kryeministrit që na doli me 27 vila dhe që nuk figuron në asgjëkundi në deklarim, është vullneti i qartë se çfarë do të bëjë politika me këtë çështje. Unë do doja shumë atë që tha Kadilli që reforma në drejtësi ta prodhonte këtë, por edhe kjo reforma në drejtësi ka problemet e veta. Thënë kjo, dy dosjet më të nxehta të momentit janë treguesi se si edhe vetë brenda institucionit të SPAK-ut ka dy qëndrime të ndryshme për çështjen. Thënë kjo, në rastin e zotit Ahmetaj të hetuar nga zoti nga drejtuesi i SPAK-ut Domani, ne përveç se thonë identifikimin e fajtës të ish-zëvendës kryeministrit në Arrati aktualisht, e patëm edhe një proces të tërë, dhe ndoshta ky ishte procesi më i rëndësishëm i verifikimit të pasurive të vendosura përmes korrupsionit. Ndërkohë, nga ana tjetër, në dosjen e sterilizimit që është akoma nën hetimin e gjykimit sipër, për cilët kemi dy të arrestuar, ish zëvendës ministrin e shëndetësisë dhe ish dhe pronarin, nëse mund ta quajmë kështu, të konvencionit, hetuesi që është marrë me çështjen, mos gabojmë Kondili, nuk e ka bërë këtë proces, nuk e ka bërë procesin e verifikimit të pasurive, të paktën për rastin e zotit Riepa, që ka qenë zyrtari i lartë, por është marrë vetëm pjesën e kundravajtjes. Ndërkohë që të dyja këto procese, si kundravajtje, pra si korrupsioni, por edhe të mira që prodhohen nga korrupsioni, do duhet të jenë pjesë e hetimit të dosjes, sepse në thelb lufta kundër korrupsionit ka jo vetëm dënimin, por edhe rikthimin e këtyre raseteve tek qytetarët që janë mbledhur. Pra, edhe ky sistemi, që ne unë do doja shumë të funksiononte, pra reforma e drejtësisë, siç thotë zoti Kadilli, që me drejtë thotë që është vetëm mjet që kemi aktualisht në dorë, që në fillimet e vetë, sepse ky mund të quhet fillimi i rezultateve në reformën e drejtësisë, na tregon që vetë sistemi ka defekte serioze dhe që dënimi apo mos dënimi i njërit apo tjetrit aktor politik mbetet në vullnetin e prokurorëve, të cilët me këtë ndryshimin e reformës së drejtësisë janë edhe autonom në vendimarrjen e tyre. Zoti Koka, nuk kanë imunitet ata, dhe shumë shpejt nga informacionat që ka mund fillohet procedim apo hetim penal ndaj atyre dy prokurorëve që janë sjellë me dy standarde për të njëjtin fenomen. Sikurse u fillu hetim për një prokuror Klod Braho dhe një Enet Makuçi që u denoncuan nga gazetar, por që nuk rezultoi vërtet se kishin fshehur dosjen e Benametit. Dosja ishte me fraksione. Pra prokurorët e SPAK-ut nuk japin llogari para Zotit, ka IKLP mbi ta, ka inspektor të lartë drejtësie. Dhe unë i ftoj deputetët e Kuvendit të Shqipërisë nga rithemelimi deri tek Duka që të bëjë një kallëzim tek Altin Dumani apo tek drejtuesi i SPAK-ut, edhe për atë Kondilin, edhe për tjetër që janë dy veta të ndosje. Po, po, janë dy veta. Nuk janë të pahetushëm ata. Nuk janë të pahetushëm ata, dhe ata hetohen si kingët, mbas edhe kryesisht mund të filloj prokuroria çështën, por duhet një kallëzim konkret edhe për ata. Është qartë. Mund të them diçka shumë shkurt. Po, shumë shkurt, që kaloj pak në publicitet. Shumë shkurt. Edhe në gjërat e famshme të tipit Falcone e Borsellino, ka pasur gjyqtar dhe prokuror me kurajo të ndershëm dhe kanë bërë një punë, dhe ka pasur që se kanë bërë këtë punë, madje shumica nuk e kanë bërë. Ne na duhet krijojmë heronjin tan që do bëjnë drejtësi. Dhe ne do t'i mbështesim këta. Në qoftë se ky e ka emrin Dumani apo këtë unë se kush, ta duar trokasim dhe ta mbështesim. Në qoftë se ka emrin e dikujt tjetër që bën keq, ta ndryshkojmë dhe ta çojmë para drejtësisë ata vetë, siç thotë me drejt Murizi, sepse ne duhet krijojmë heronjin e të ndershmit. Ne kemi vetëm heroizmin e korrupsionit deri më sot. Këtë japim shqiptarëve. Ndalemi në publicitet dhe kthehemi sërish. Mirë, jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit. Në fakt vijojmë të mbetemi në të njëjtën tematik. Tre pikat e tjera të mbetura janë barazia e votës së preku Murizi pak më herët, vota e diasporës, president nga populli dhe fund imunitetit nga ndjekja penale. Kjo u konsumua sepse është e kryer, s'kan imunitet, po është ajo kërkesa që bëhet, me sa duhet Basha nuk e ka kapur këtë gjë. Një pikë dua të prekim, Murizi, vota e diasporës, më kemi 30 vjetë që themi, emigrantët duhet votojnë, kanë drejtë në tyre votojnë nga aty ku janë, pëse nuk bëhet, qa pengon? Pra, atë që më vjen mirë që... U gërë dhe i ministri, apo? Më vjen mirë që, po, ministri e Majkos,
ishte, kur isha unë kuvent. Më vjen mirë që Basha po do të ketë marrë në fjalim timi kur kam folë për ndryshimet, kur më kishte shpall armik, dhe gjitha të i kam propozuar dhe i kam kërkuar me ligjë, edhe në kod, edhe ndryshimin kushtetus që kam bërë. Vota diasporës nuk u i kanë interesuar elitës vendimarrëse politike të vendi nga gjitha krahët politikë. Sepse e kam parë që nuk mund të mashtrojnë, të intimidojnë për një vend punë, roje shkolle, policë, roje peshku, roje pyesh, dhe ja u lexojnë mlefin që kur zbresin Durrës apo Ndrinas, zbresin me mlef në çdo lloj qeverisje, e nuk mund ta blejnë dot as me 10 mil, as me 50 lekë. Unë besoj shumë që ditën që do të bëhet vota diasporës, por që jetë jo votë e variantit Covid Biden në Amerikë, që ti hedhin vetë e ti numërojnë vetë, po i votë reale atyre, të krijohet mundësia, nuk e di se si, qysh tek mund të votojnë, jetë gjatësia qeverisë nuk do të jetë cila do qeveri, do të jetë mërënda 4 viteve, nuk do të ketë qeveri që të mori mandat dytë. Ky është besimi im, për çfarë njof ata shqiptarë që kanë ikë nga dy korriku i 90-s, kur ish shefi i Spakut futin burg, Arben Luqin se e kapin zonë kufitare në vorë, e po vinte drejt ambasadës, Ben Kraja, dhe deri sot që ne flasim nga Edi Rama, që ja bëni 8-2 bashkimit sovjetik dje në KB. Pra rreth 2 milion e gjysë shqiptarë, afro 2 milion vota, Të pëlqeu Rama në këshillin e sekretarit? Është kopje, model, me vetë ishte me Meçeu gjallë, rrezik do vriste vetëm për zdyti, nga mallëngjimi që unë gjallë janë verë tjetër që jam lodhi Hrushovit prapë. Se pyet halle. Biles mas asaj flitet ka 2 ditë që Rama mund të kandidoj nga partia demokratike, po ja hodhi sot në darkë me këte, me Gondigalit, mund të jetë kandidat për Amerikën ose mund të bëhet shefi NATO-s, që të mos pipti ma Putini, të mori të arratin nga sytë kam, si që ka prezohen Rama 2 milion shqiptarë. Mirë, me që nga qove direkte te Rama, ka dili... Le të themi, në apëlqen apo s'në apëlqen, jeni në opozit me Ramën, asini në opozit me Ramën. Rama i ka kapur sa pozicione të mira, qoftë politike, qoftë mediatike në arenën ndërkombëtare, në të paktën në disa raste. Shumë kush e shau e kundështuan, po ama shumë tjere lëvduan për mënyrën se si drejtoj seancën në Këshillin e Sigurimit. Si të duktë? Unë e shoh në dy aspekte mbledhjen e Këshillit të Sigurimit. Normal që një mbledhje të rëndësishme, një moment kaq të rëndësishëm, kur është prezent po thonë se gjithë elita e liderve botëror, dhe një moment lufte botërore, natyrisht të marrë Shqipëria që vetë ulet aty është fat i madh dhe nder i madh. Nga përmbajtja, qëndrimi ynë nuk është një qëndrim që e marrim dhe zgjedhim ne vetë, ne jemi pjesë e një pjesa më e parëndësishme. Më batuta po them, batuta. Për ta mbaroj këtë pjesën e përmbajtjes. Me atë bëri lajmin. Problemi për mua, problemi nuk është batuta. Batuta biles i ullë gravitetin gjës. Më tepër se sa thjesht batuta mënyra e të thënit të gjërave, ja ullë gravitetin, sepse tregon komplekset e dikujt që vjen nga një vend i vogël. Ne kemi bërë disa herë gjëra të tilla, si shtet, mos na duket se është një çudi. Mbaj mend nga literatura që kam lexuar, Fanoli ka një fjalim të famshëm të vitit 24, kur ishte bërë kryeministër dhe vajti në lidhjen e kombeve, dhe u tall me gjithë leadershipin e botës atje, dhe mbylli me frazën e Shakespeare-it, "Words, my lord, words." Do të thonë, tu bën vetëm llafe. I tha lidhjes kombeve. Do të thonë, gjithmonë ne kemi edhe një burr i ndritur si Fanoli, kemi këtë kompleksin e të bërit të fortit kur jemi nuk përfaqësojmë asgjë. Në ato vende, karikja nuk vlen sa i Zoti është Fanoli, apo Edi Rama, apo kush do qoftë. Karikja vlen sa vlen Shqipëria. E njëjta gjë ajo që përmendëm pak më parë, në 81 partive, dallimi vetëm që ne kemi nga Edi Rama me Enver Hoxhën, është se në 61-shin, 60-ën, Enver Hoxha nuk e tregonte që kishte nga mbrapa Amerikën për t'i treguar vendin Krushovit. Tani Edi Rama thotë, unë jam me Amerikën dhe ja tregoj vendin këtij Putinit. Okay. Se në atëherë, palejën e Amerikës nuk do kishte mbajtur fjalime ai atje. Edhe për efekt gjeografi e bashkë, mbledhja Ramës u bën New York, mbledhja Enverit ishte në Moskë, po tjetë Rama në Moskë, tregojmë se që thotë. Mirë, po ka qenë, e qenë ka. Mirë, duhet kalim një pik tjetër, në fakt duke i rikthyer asaj që lam për gjysmë, se për shkak se Murizi kaloi direkt tek Rama, ja vlen të diskutonim fare pak. Koka?
Vazhdojmë, jemi thuajse në të njëjtat kushte, nuk ka ndryshuar asgjë në retorik, ndoshta ato lëvizjet e vockla brenda opozitës në parlament dhe kanë fjalën çfarë deklaron Gazmend Bardhi, çfarë deklaron Berisha, çfarë bën Basha nga ana tjetër. Dinamika e këtyre diçka ka ndryshuar, por ama duket sikur nga seancë në seancë do presim gjithmonë ndonjë nga ato cimbicjet e vogla që nuk dali në asnjë lloj rezultati. Pra ne si publik akoma e kemi të paqartë çfarë bëhet me grupin parlamentar të Partisë Demokratike. Dje në një moment u tha që Felaj njohë Gazmend Bardhin si kryetar grupi. Pastaj në një moment tjetër u kuptua që jo nuk e kishte njohur se kishte lënë atë që kishte thënë Lindita Nikolla më herët. Çfarë po ndodh? Çfarë po ndodh ku dhe çfarë pengon që të zgjidhet kjo gjë, meqense ligji rregulloria janë të qarta? E pengon e njëta dorë që e ka nxitur dhe i ka fryrë konfliktit brenda Partisë Demokratike. Është e njëta dorë që e mban peng fakt në vullnetin e shumicës demokratëve, të cilët thonë që Partia Demokratike i takon atyre. Dhe ndërkohë që janë të njëjtat, është e njëta dorë që përmes gjykatave e ka çuar fatin edhe situatën e logos dhe vulës Partisë Demokratike në kalendat e gjykatës lartë. Dhe është e njëjta dorë e cila ka vendosur që ta caktojë ajo se kush është kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ndërkohë që vetë rregulloria e kuvendit ka një net, i cili thotë që është si më thënë, është vetë shumica e grupit që përcakton kryetarin e saj dhe ne kemi një shumicë grupit të deputetëve që janë zgjedhur nga nën logon e Partisë Demokratike, që askush nuk mundi thotë atyre që nuk janë deputet Partisë Demokratike, sepse askush nuk mundi thotë atyre që ata janë deputet Partisë Socialiste. E vërteta është që ata deputet në nisjet të seancës plenare të vitit 2021 të sesionit parlamentar, që është 4 vjeçar, janë deputet Partisë Demokratike dhe ata vetë kanë vendosur që kryetari dhe ose kryetari i këtij grupi të jetë zoti Gazmend Bardhi. Por e njëjta dorë, e cila një vit më parë për të njëjtën çështje tha që është në shumica e deputetëve që e vendos kryetarin e grupit, dhe atëherë u vendos zoti Bardhi, nëse e mbani mend, kryetar grupi, e njëjta dorë i thot tashmë deputetëve, po doni edhe popullit opozitar, që jo. Në këtë rast është zonja Lindita Nikolla, po që për mua zonja Nikolla është thjesht një bedel në urdhrat e shefit saj që ndodhet në New York, e cila thotë jo, tashmë duhet është partia ajo që përcakton se kush është kryetari i grupit parlamentar. Kjo është ajo që ndodh dhe që po mundohet ta mbajë të ndezur konfliktin. Çfarë mendojnë personalisht? U mendoj personalisht që realisht duke parë sfidën me cilën ka përballë opozita. Sidomos kjo e ndryshime kushtetuese që e cekëm në nisjet e këtij emisioni. Mendoj që duke bërë dhe interpretim po doni nenit pikës... Jo, mos ma zgjat shumë se jam në 3 minutat e fundit jap dhe pak kohë Murizit për një pyetje. Po them një gjë të rëndësishme për këtë. Mendoj që realisht ka ardhur koha që grupimi më i madh opozitar të rishikojë mundësinë e krijimit të një force të re politike. Që do të thotë, një forcë re politike e cila do ta strukturonte funksionimin e saj institucional jo vetëm në raport me elektoratin e vet, jo vetëm në raport me të lishmen e asaj që lejohet në Shqipëri ende deri në këto momente, por edhe në raport me sidomos edhe me funksionimin e grupit parlamentar që i cili është një realitet i ri politik, pra grupimi i zotit Bardhi dhe grupimi i zotit Berisha në kuvendin e Shqipërisë. Kjo nuk mund zgjidhet sepse nuk mund presësh ti që Edi Rama të japi mundësinë që ti që logjika e Partisë Demokratike të shkojë aty ku është me votën e demokratëve. Kështu që në këtë pikë mendoj që është të shpalosur një realitet i ri politik që imponon, mendoj unë, një zgjidhje që do të vijë përmes krijimit të një force të re politike. E kuptoj. Murizi, ke një vit që më thua këtë, sa herë që vjen në studio të përputhet me ndihmën sa duhet me kokën. Vjen mirë jo që një pyetje që do të kemi një vit, s'ka qenë këtë ndihmë. Okej, dakor. Murizi, një problem një pyetje dhe përgjigj për të dyja. Dhe fol thua për të dyja. Më sqaroj një gjë në kundërshtim tënd se nuk ta kam bërë këtë pyetje, nuk e di mendimin tënd për këtë. Pse Berisha po këngulte Gazmend Bardhi? Se duket sikur Berisha po këngulte Gazmend Bardhi dhe këtu ka një paqartësi. Flamur Nokon thotë kam sekretar të përgjithshëm, jo jam unë thotë Gazmend Bardhi nga ana tjetër. Tashi, desha të flas për atë lëviz, pra po e filloj nga fundi ku e la koka. Vetëm pak shkurt. E para Bardhit po i kthese karma është gjë e madhe. Bardhit po i kthehet në bumerang ajo që Bardhi bëri në shtator 2021 nga Berisha, Luciano Boçi, Tritan Sheho, Ed Paloka, Mont Spao, Albana Vokshi, Luan Baçi e Merall. Që i preashtoi ata pa u mbledh grupi që ti preashtonte me firmë grupit. Pra, rregulloria e kuvendit ka 5 nene, enkas që përcaktojnë si funksionon grupi parlamentar. Me shumicë të votave të grupit unë jam zgjedh kryetar grupi kur shkarkuan Rudin Ajdarit. Me shumicë të votave të atyre që krijuan grupin zgjedh Mont Stojko kryetar grupi. Pa pyet dhe pa vërshëlluar as Ramën, as Gramozuçin, as Murriçin në kryetar apo as Vasilika Hysin. Sepse rregulloria e kuvendit
ajo sall apo stall, quheni si doni, kuvend ka rregullat e veta që i përcakton rregullore kuvend që është kushtetuta e funksionimit të asaj salle. Dhe atëherë të dëruar ta zbatoj cili do, kur kryetari i kuvendit është speaker, nuk ka drejt të bëjë interpretime, vetëm lajmëron çdo lloj ndryshimi që mund të bëjë grupi. U lajmëruar Bled Çuçi, mund të hiqet Bledi nesër, mund të vijë Damjani, ikën Damjani, vjen Klosi, vetëm bën njoftim kryetaria. Pra, në moment që 28 deputet kanë krijuar një grup, grupin më të madh opozitar atje mbrana, nuk e pengon kush bashën me 11 deputet krijoi grup dhe çdo njëri tjetër që ka 6 deputet dhe vetë 7, me 7 deputet krijon grup parlamentar. Kryetaria e kuvendit ka drejt të lajmëroj. Është krijuar grupi parlamentar opozitar, si do t'ja vojnë emrin, me 28 deputet kryetar Hasani, ka Basha grup t'ja vojnë si të ketë qef emrin me kryetar Flutrën, ka grup Fatmir Mediu me deputet Qerasur, ka Shpëtimi Drizi, ka dhe Përseja. Pra, atë që bardhi kur ishte në krat Bashës, bëri me deputetët nga Berisha deri tek 17 vjet. Tashi po e vun kurrish. Dhe kur është bëhet fjalë për bardhin, bardhin citon rregulloren. Kur bëhet fjalë për këtë tjetër, bardhin thoshte e vendos partia. Ja më bardh, nuk e vendos ka partia, e vendos grupi. U s'kisha parti ku isha kryetar grupi. Se partit më kishte vjedh gazi, edhe ça birbos i gazi që mori Basha në kryesi. Atje. Tashi problemi është që vetë Berisha duhet ndaj mendjen, vulën, logon, firmën, simbolin nuk na ka vjedh as Basha, as bardhi kur ishte me Basha, as Jorida, as Oriola, as Enkeledi, as Flutra. Kush? Na e kanë marrë amerikanët e Sorosit që komandojnë Amerikën. E kanë thënë hapur edhe në Këshill Kombëtar. Nuk fshihemi mas gishtit. A na e kanë marrë me drejt? Jo. A bëjmë dot luftë me ta, nuk bëjmë dot Putini. Nuk ndërjun tha shtetet ambasadë amerikane. Se kush është kryet një partie politike? Partie politike. Po kshu thon dy fora ata. Edhe në Afganistan kshu thon derisa ikën mas 20 vitesh. E i lanë atje si dhenë. Ato, ma e kemi pasyshtë të avionin, a i i ka të gjimë më mrapa? Pra, problemi është që gjykata nuk ka vendosur mbi bazën e fakteve reale. As 6 marsit që këta morën 3%, as të 14 majt që kë mori 505.000 vota, këto morën 36.000 vota. Ka vendosur në trysnin e atyre. 30 sekonda kam. Tashi, pse Berisha për mbanë nga zbëndë bardën? Berisha duhet ditë të ndaj, ja të mëllë me një jo këshu batu tipit Ramës me Bashkimin Sovjetik. Berisha duhet ta maj gaz bardhin në thënë zatë, mërënda për desh si të penduar, jo si Falkonia. Po a jofti si Falkonia, shumë tjerë kam për t'i ikur si të penduar dhe habitet vetë Berisha. Gazmen bardhi ka ardhë atje, po duhet bëjë dhe i njësë publike për demokratët që hodhi gaz në 8 janar, për gjithë që ka preshtuar në Shëberisha se ka problem për vete, po mund të ketë problem Tritani, edhe Luani, edhe Luciano që sështë më deputet, për gjithë allatë që u thamë për ta. Pra të vijë atje për të bashkëpunuar dhe të kirojë ati forcere politike e qendrës djatë që fëse duhet. Qofse me unin dhe njëjën e barakterizmit që topi është imi penaltin të agjuj vetë, ka vjetë luni vullin se vullin e kam pasu në nëndojtë, ja ka pasu azemi, ka i pasu në tjertë. Ka arku e ka marë më mrapa, e Allah Eduard Selamit, Selami Allah Tritani, Tritani Berishës, Berisha Bashës, pra vullin është atyre demokratëve që dolin kundër partijës punës në nëndojtë. Dikua të mesë dhe Tritan Sheot. Pra, si? Dikua të mesë dhe Tritan Sheot. E thash pra Tritani dhe thash. A i është Tritan, dinoj Tritan tjetër, Landi është a i armiku kryesor i Tritanit, po është ke partia tjetër, nuk është aty. Murizi, faleminderit. Faleminderit që ishe në studio. Bart Kadilli, faleminderit. Bled Koka, faleminderit. Ky është Top Talk për sot dhe bashkë takohemi të hënon. Miru pafshim.